cili quhet rast piraterie Ermela? Shitja e ndeshjeve. Po, okay. Nga ishen problem. Nga njerëz të pa identifikuar, e kam ekskluzivitetin. Kudion, e ka filan televizion, se s'duat për mëndemra. Da i bën transmitime live të një ndeshje. Dikush që se një fare, ndërkohë që kostot, shpenzime, dhe gjithë gjë i ka dikush tjetër. Dhe këto janë në masa që i keni marrë prej kohësh, nuk është e katuar. Ne i keni marrë, po nuk i keni marrë me platformat. Ne i keni marrë me transmetimet e palishme, dhe themi nga ekran në ekran, në kablor, nga IPTV. Legislacioni, Armila, ju jep dorë, është mjaftueshëm i plot që ju të veproni pastaj? Po, Aulona, folëm pikërisht atë që u diskutua pse tani, sepse ne prej një viti, kemi kaluar video sharing platforms, platformat e shpërndarjes së videove, në ligjin tonë organik, dhe i kemi të qarta, le të themi në ligj, se kur ndërhyn në platformat e shpërndarjes së videove institucioni ynë. Për shembull, u ngrit kjo historia që Amazon do mbylli portale, jo, nuk ka lidhje, sepse portalet, apo website-et, apo quajnë si doni media outlet-i thonë kolegët e u, kanë përgjegjësi editoriale. Në rastin që ligjin e na ka urdhëruar, bëhet fjalë për atë përmbajtje ku nuk ka përgjegjësi editoriale. Pra, një qytetar i thjeshtë, teksa hedh diçka në TikTok, nuk ka një përgjegjësi editoriale. Po edhe platforma vet nuk ka përgjegjësi editoriale. Dhe prandaj është ky lloj bashkrregullimi. Edhe vetë TikTok-u të pyet her pas here, a të pëlqen ky content, a do që ta minimizojmë në faqen tënde? Ato janë politika, politikat e tyre. Megjithatë, unë do të them që në datë 11 tetor dhe jeni të ftuar, në 11 tetor, ora 11 në Tiranë do të zhvillohet një le të themi workshop i përbashkët TikTok, AMA dhe CRCA e drejtuar nga Altin Azizaj për këto çështje. Pasi është paramenduar që të jepen edhe disa udhëzues se si qytetarët të raportojnë dhe ku të raportojnë për raste specifike. Është kjo sfida më e rëndësishme që ka AMA tani aktualisht? Sfida më e rëndësishme, unë them që këtë hapin e parë me TikTok-un e kemi mbyllur. Do të thotë ajo është një mekanizëm që funksionon dhe besoj rezultatet janë shumë të mira. Denoncimet po vinë rriti e pasjavër? Jo, denoncimet ishin fluks momentin e parë dhe tani janë normalizuar, sepse sigurisht edhe platforma ka instrumentat e veta të kontrollit. Ndërkohë që le të themi sfidat e ardhshme të institucionit janë me platformat e tjera. Që janë? Që janë Meta dhe X-i, Google-i ose YouTube-i. Pra, ne duhet ta vazhdojmë këtë punë edhe me platformat e tjera. Po do keni një fushim për ti mbikëqyrur të tëra ato se që kur thua Google-i, X-i. Duket që këtu një mision pamundur. Duket misioni pamundur, po edhe me TikTok-un mua më duket një misioni pamundur. Po, në fakt po. Por unë besoj tek vullneti dhe këmbgulja. Unë besoj shumë punë përpara. Tek vullneti, këmbgulja dhe ulja në diskutime. Më pas çdo gjë shumë e thjeshtë. Po i them një rast. Nëse flasim për video për pirateri të raportuara nga ana jonë drejt TikTok-u dhe ata me njerë kur bëhet fjalë për të drejta autori, për të drejta transmitimi, marin janë shumë të shpejt. Por, çfarë ndodhë? Në Facebook ka faqe apo individ, se nuk janë vetëm faqe, janë dhe individ të thjesht, të cilët piratojnë vepra të produktit audiovizivë shqiptarë. Përvej se i piratojnë, edhe i sponsorizojnë, këtu arin, absurdin maksimum, do me thënë, edhe vjedhë, edhe reklamu vjedhje. Dhe në këto raste, platforma është një problem shumë të madhë, sepse është bashkëpunëtor në një krim. Leon. Pra, do të thotë që gjërat, okej, ata nuk kanë fare ide, ne jemi një popullat shumë e vogël, duhet ta kuptojmë dhe këto probleme nuk është se funksionojnë, nuk janë shpikja alla shqiptare. Unë ju them që të njëjtat situata dhe vepra unë i dëgjoj nga kolegët e mi italian, nga ata francez, nga ata gjerman, nuk diskutohet, por pse jo edhe ne si ata? Ata bashkëveprojnë, bashkëpunojnë me platformat, bashkë rregullojnë këtë mjedisin në internet,
madje edhe UNESCO ka nisur një iniciativë Internet for Trust, pra për një internet sa më të sigurt. Të njëjtën gjë duhet ta bëjmë edhe në vendet e vogla, pavarësisht nga masa e popullatës tonë. Fëmijë të pastër, le të themi, të pa ndikuar negativisht në zhvillimin e tyre mendor, moral apo fizik, duhet kemi edhe ne njësoj si le të themi pjesa tjetër, pavarësisht nga përmasat e popullsisë. Denoncimi që do të bëjnë qytetarët është funksionon vetëm për rrjetet sociale dhe TikToku në këtë rast, apo edhe kur ti shikon edhe në ekranet shqiptare diçka që të shqetëson, që mund të ketë përmbajtje, po themi, sigurisht, apo gjëra të natyrës. Por le të themi, ju nuk lëvizni nëse nuk merrni denoncimin, jo, mos gabojt, apo jo? Jo. Në rastin e produktit audiovizivë shqiptar, në produktin audiovizivë shqiptar, ne... Reagoni dhe pa denoncim. Po, pa tjetër. Ne kemi një studio monitorimi dhe analize, e cila monitoron ditë pas dite, sigurisht monitoron kryesisht, janë mbi 48 ofrues të shërbimit audiovizivë,